As nuk të Po çalli keq që që shumë. Falenderoni birrën Peja. Po çalli keq, unë e të parë, unë jam më mirë se ku. Vetëm se ka një gjë. Dy budallej përpara, që s'din të japin një përgjigje. Dy budallej përpara. Ja, dy budallej. Ja, Nikol. Është për të qeshur. O Nikol. Është për të qeshur. Kam dy budallej përpara. Po i vjen të qesh, çalli këtu. Po më budalla se ky a ka? Pse? Që i veta se po dhe po se ngel atje, ngel atje. Tamam jeni si jeni. Jo budalla. Ore pse budalla? Po si komplet si dru. Pse? Dru o dha. Se ti duhet të ishe vetë atyre. Dhe ajo u refuzove. Ajo prapë të U refuzove. Çfarë do të bëj? Po është problem. Po. Ore normale, për shokun tim. Iko dha, s'ka. Ore më refuzon gëzoj për shokun tim. Po jo, më jo. Po pse do ta kem unë inati që bimbon? Ishte normale refuzoj Brikena. Ja propozoj vllai një martesë me Brikenën. Pse s'ja propozon vllai ma du me bërë martesë? Në momentin që mua më refuzoi Brikena, pse duhet ta kem unë inatin me Gimbon? Ma shpjego pak. Patjetër e zuri vendin. Pse duhet ta kem unë inatin me atë? Mori vëmendje, je në lojë. Fajin ma ka ajo që kam krah këtë rast. Pse duhet të kem unë inatin me Gimbon? Sepse jemi në një lojë që të mori vëmendjen. O vlla, ata janë ata janë çifti momenti ti je. Gimbo e ka marrë fronën, o vlla. Jo, more. Ore meriton. Po ke investuar për këtë punë. Ore më refuzoi ajo, çfarë faj ka Gimbo? Ke ardhur që me datën 3 janar për këtë punë. Ore çfarë faj ka Gimbo që mua më refuzoi Brikena, se s'po e kuptoj. Jo, po çfarë faj ka Gimbo? Po ti more ke faj se po për vetë. Ore, pse mos gëzoj unë me Gimbon, kur Gimbo s'ka si faj. Çfarë faj ka Gimbo se s'po më merr? Po vlla, këto drona që të vinë ty, a janë për çiftin? Faleminderit. Po fajin e ke ti. Pra, çfarë bëj?